Dominime dhe ke ardhur duke flejt gjumë dhe duke qesh shok me Stenaldon. Kjo është loja jote, ciao. Okej, ajo tha du me qitë jashtë edhe ajo dul vetë jashtë. U kry muhabeti, so larg e shku. Centrali. Milano. Milano Centrali. Central la Bergamo. Po çfarë ti bëj asaj që të mbrojti? Mbrojti. Jo, jo, jemi direkt. Kush u mbrojti? Ky argument, ky muhabet. Kush u mbrojti? Frankfurt e mirë, Nuk kuptoj në cifra. Ai ma mena po. Ha ha. Mali do ishte te shtëpia duke kriju këngë sot. Edhe prandaj them që e mos më njohës, se Brikeni me Mateon s'ka pas shans me nxjerr njërin atë nominim. Se nuk e bone? Stenaldo s'ka pas se s'ka pas njëri shans. nuk e bone? Nuk e bëra se shpëtova surratin tat. Oh, Okej. gabim, nuk e bëra. majmo. Edhe ti je shumë konscient se ke ardhur të thënë se lim pse më shpëtove. Me Sepse kry jo, situatën tënde. edhe Unë kam nuk thënë, jam Pa e, ke qa pesa thu më ne, ignorant. po, e, Dhe të kam po, thënë, Mali si Po, një e, vajzë po, që e, jam e, artiste, po, e, përpara Inës, po se je mos më njohës. Që nga pozicioni që pretendon se mund debatosh me dikë. Je mos më njohës, ciao. Duhet çosh pra se je nominim. O, njohës i mirë kësaj loje, duhet çosh se je në nominim. Nuk rri robi kështu duke prit me bë debat. O Mali. Po seri gjë më ai morëm një Iko karika dhe Mali, debatojna. o Mali, kishe bërë gjysmën e gjërave që kam bërë unë këtu brenda. Qa ke bërë ti? Gjysmën e gjërave. Po ti me krevat Qa ke s'kam mbriti këtë bërë? pikë. Qa s'kam bërë? Prandaj edhe ti këtu Ke brenda. ofendu. Edhe ti Me në ditën e krevat ke mbriti 101 këtë pikë. ditë ke Po qenë njeri, prej ti meje, s'ke lon njeri i pa tani se s'jam në ofendu këtu, Pa situatë. ja ofendu nacionalitetin. O jo Elektriani, për zotin. Eko jo për zotin. Jo, jo, O jo, se s'jam të folë. Jo, kam sinqerisht. Jo, jo, mbyll. Jo, s'mund është për me mbrojt atë. Ishte të i thënë ofenduar. Por zotin i duhet mbrojt. Po për ignorant jam. Si thon, je ignorant, je ignorante që nuk kupton lojën. Ik te krevati atje edhe me mjerin, ani dar peshkut krevat, vazhdo punët e tuaja ato. Ti me mbrojt punë Selinën, pika punin. Edhe unë e kam ditë ty para dy javë, të mbrojt e Brikenin. Jepi. Imagjino, lejon Rogertin të të mbroj. O Mali, len Rogertin të të mbroj. Imagjino çfarë pike ke ra. O, Rogert! Imagjino Po, çfarë shporru, pike për ke familjen. ra. Ah, shporru, po, shporru, shporru. Hajde, hajde. O që sojmë të i dhonën njeri. Hajde, hajde. Me lën Rogertin më u bë zëri jo. O, që sojmë të i dhonën Kulmi ti njeri. Big Brother. Edhe këtë e pa. Unë e kam bërë punën e Unë e kam bërë. Edhe mirë ja të ndryshu se e kam filluar për me heq atë, si quhet ajo? Po, po. Miri te që trutë e veta që si ka. Aty mbau ti, po është miri. Ke filluar për heqjen e Speranțës për Po, mos ki merak, aty mbau. Po. Prit, mos e ndro anën, Roxhi, mos e ndro anën, nga ajo anë fli. Jo, po ky, thot, që ne s'kena debat për te. Ka thënë mirë me të ignoruar. Po se tu nuk mbron motrën, tu mbron motrën, njëri nga këto dal jashtë. Po se kam unë logjikën e Edhe ai ku e kam ku është pika dobët. Pika dobët është ky që i kërkon këtij favor, pa ja kërku favorin. Ora kërkoj favorin për para. Ama respekton Ora opinionin kërkoj, po, kërkoj favorin për para. Jo, pasi ti e jep, hajde të presirë që të ndodhi. O Mali, o djali me karakter që dje doje të vije te intervista e Selin dhe Mirit, edhe sot do që Rogerti të të mbroj. O djali Jo, me more, karakter, o, o o, Mali, o djali Ore, me Rogeja, karakter ore. që dje i the Mirit dhe Selin po për intervistë dhe sot pranon të të mbroj Rogerti. O karakteri s'jam i të- fort, o Shporru mi dha, po karakteri eca nej. për tok, o zoti karakter. Mali, o Mali, zoti meriton Mali, me o nejt, djali me Mali. karakter, Ti shefe e meriton me nejt. Kështu që u çove nga krevati, bravo Mali! Woo! Bravo! Super! Unë gojë sun jam sheli o vëllon njerëzve. Shporru mi dhëm, se edhe jashtë i dham shporru. Aha. Ma pse O, deri këto na? manipulime lej, Të o Roger. Lej këto intereson, manipulime. Mali, të intereson. Edhe ty t'intereson të Pse bësh deri muhabet na? me mirin. Ma, bre. pse të vjen na? Për çka më? Qa thua, qa Po që thua? qa thua më te? Sa po ja thash, ke veshë me dëgju, Po thash, çaj nuk me, ke po pse me kompetenca depërzem bë atë ne, me muhabet qërri aty mua, Sa po ja këmbë. thash, Qërri aty thash me këmbë. mu nuk e hapësirë për me komuniku, Ku? sa po ja Po thash. hapësirat e keni pa që ja ke lënë, që mas prajmit. Meru ti Mateo me Që historitë mas tua. prajmit ja ke lënë hapësirat, po hajde. Ti më lart se të dy. Ti Tjetri, mirë Pandora, ti i thu mirë mje se hajde bëjmë muhabet. Hajde me celi se vetë fut grop. Sa ma shumë muhabet jep mirë, aq ma fut, aq ma shumë futesh grop vetë. Ku ishe mo? Ku ishe? Aq ma shumë futesh grop vetë. Kërcen aty, Rogerti djathtas, Miri majtas. Hapësirë për me komuniku me mua. Kur kërcen, kërcen larg tyre, mos t'arrin mes me ka prajmin, hajde. Kam thënë emrin ti, kam thënë kyt, a kam thënë.